Hazeti zyrtarisht e përfaqëson Gjermaninë atë rështë të gjithim, por në sësë një rast, dhe zë mësë tash, kërë e shpallu pra kam vjën bote, të gjithë dhe dim pra që nga Kosova gjithmonë e thua dhe vetë, edhe mënyra se hyrjet që i bën në meqet e tua, sa rëndësishme është për ty kjo lidhja që mbanë me Kosovën me Shqiptarë? Për mu është shumë rëndësishme kjo lidhje. Unë gjithmonë e kam cekë edhe Gjermanëve ju kam të regu, me shumë dëshirë të madhe dhe me shumë krenari, edhe në gjyët në Gjermanë e mbroj, sepse ata nga kanë jepë këtë mundësi. Mos të ishën e ta, besoj që kjo ndër nuk do të ishë realizu. Kështu që për këtë mundësi gjithmonë ju jam mirë njës falendërus, po edhe gjithmonë ju kam të regu se Kosova është damari i zemrës tem, është vendi ku jem prej kujt vi, është vendi që kam jetu 17 vite, ku i kam su hapa të parë, ku i kam su gërma të para, ku nga kë vend lind edhe bërën, dhe më thonë, karakteri jam. Kështu që gjithmonë është pjesë e jetës tem, kë vend edhe dhe ta, asë sa mundë me ato mundësi, dhe më thonë, në këtë rukëtim dhe ti marë dy shtetit e përbashkëme, dhe më thonë, edhe Kosova, gjithmonë trojët shqiptare, dhe më thonë, gjithmonë me shpirtë e me zemër, ku që zi.